Për tre proceset të ndryshme gjyqësore të cilat kanë qenë programuara gjatë ditës së sotme për zotin Berisha, por gjithashtu për çështjen e zotit Beleri, por edhe ato të Fatmir Mediut, për të gjitha këto kam të ftuar gazetarin Armand Bajrami për të dhënë të tjera detaje. Armand, përshëndes, faleminderit që erdhe në studio për të folur për këto procese gjyqësore. Le të themi, ajo e zotit Berisha më pak e zgjatur në kohë, por për sa i përket ajo e zotit Beleri dhe zotit Mediut tashmë kanë filluar procesin e tyre të zgjatur. E nisim fillimisht me procesin gjyqësor të Sali Berishës. Çfarë kërkojnë avokatët e tij? Procesi ndaj zotit Berisha është vërtet që në krahasim me dy tjerat është më i shkurtër në kohë, por më do mbetet për t'u parë se si do vijë. Por më intensiv sa i takon gjithmonë veprimeve përballjeve të tij me gjykatën, ato me SPAK-un, veprimet e shpeshta, kërkesat e avokatëve, shqyrtimet, kërkesa për përjashtimin gjyqtarës, ka angazhuar strukturën e posaçme antikorrupsion, prokurorinë, por edhe gjykatën e posaçme së fundi intensivisht zoti Berisha. Ditën e sotme avokatët e tij ishin në gjykatën e posaçme për të kërkuar kundërshtimin e vendimarrjes së gjykatës në gjykatën e apelit të posaçëm ndjes për të kundërshtuar një vendimarrje të shkallës parë të datës 30 dhjetor, pikërisht vendimin që e çojnë në mas sigurie arrest në shtëpi zotin Berisha. Një vendim i dhënë nga gjyqtarja shkallës parë Irena Gjoka, e cila pranoi kërkesën e SPAK për ta shpërsuar masën ndaj zotit Berisha, gjithmonë prej faktit se ai refuzoi dy masat e mëhershme, dy vendime gjyqësore, shkallës parë dhe të apelit, që e linin atë në detyrim për paraqitje. Avokatët ditën e sotme, përveç faktit se e pretendojnë si të parregullt këtë, si të parregullt ligjërisht, si të pabazë ligjërisht këtë masigurinë ndaj zotit Berisha, sipas tyre nuk ekzistojnë kushtet e nevojshme ligjore që lideri demokrat të qëndrojë në një mas shtrënguese sigurie si ajo e arrestit në shtëpi, dhe madje një nga argumentet kryesore të pohuara ditën e sotme nga ana e avokatëve ishte pikrisht një fakt që kishte lidhje me ato që ka ndodhi ditën e djeshme në prokurorinë e posaçme, pikrisht me paraqitjen e ish-kryeministrit Berisha para prokurorëve Arben Kraja dhe Enkeleda Milonat, dy prokurorë të cilët po hetojnë dosjen Partizani, ku Sali Berisha është një nga personat në hetim, duke e paraqitur sot avokatët praninë e ish-kryeministrit Berisha ditën e djeshme në SPAK si një provë të përgjegjshmërisë të ish-kryeministrit ndaj hetimit që po bëhet ndaj tij. Mbetën vlerësimin e gjyqtares Ilirian Aldashi, ajo e cila i dha kohë vetes së saj nga dita e sotme e shtyu shpalljen edhe pse u ezaurua ballafaqimi, po themi, i palëve në proces. Avokatët kërkuan ndryshimin e masës sigurisë, shuarjen e masës sigurisë arrestit në shtëpi. Prokurorët nga ana e tyre vijuan në të njëjtin qëndrim që kishin edhe më herët, edhe në shkallën e parë, që duhet të vazhdojë kjo masë sigurie ndaj zotit Berisha. Ka pasur, megjithëse seanca ka qenë me dyert mbyllura, ka pasur një disproporcion të ndjeshëm të kohës që kanë marrë në sallën e gjyqit avokatët në paraqitjen e parashtrimeve tyre në krahasim me kohën e prokurorëve. Avokatët kanë zgjatur së tepërmi, janë edhe dy në numër, avokati Sokol Mëngjezi dhe avokati Genc Gjokuta, i cilët kanë shpalosur argumentet e tyre juridike se përse ish-kryeministri nuk duhet të qëndrojë në këtë masë sigurie dhe përse shkalla e parë gaboi kur ashpërsoi masën e sigurisë ndaj zotit Berisha, ndërkohë që prokurorët kanë qenë më konciz në kërkimin e tyre duke kërkuar thjesht vijimin e të njëjtës masë sigurie, atë të arrestit në shtëpi, kjo për faktin duke arsyetuar me qoftë me rrezikshmërinë e veprës penale, margjin e rëndë të dënimit apo edhe ndikimin që mund të kishte zoti Berisha në dëmtimin e provave, qoftë në marrjen e tyre apo mbas edhe në zhdukjen e provave. Mande kisha një pyetje ndoshta që ka të bëjë më shumë, dua një perceptim tënd, sepse the pak më herët që është një proces që ka pak në kohë që ka nisur, por zhvillohet intensivisht. Tani si një gazetar që mbulon prej vitesh fushën e drejtësisë, prokurorinë, gjykatat, ke ndjekur sa e sa procese gjyqësore. Dinamika dhe intensiteti i proceseve ka të bëjë me faktin se SPAK është më i angazhuar, sepse tashmë është SPAK, është kjo drejtësia e re, apo sepse është individi Sali Berisha dhe ndjeshmëria është më e lartë për të? Secili nga faktorët që përmonde ka pjesën e tij, por në rastin fjalë për zotin Berisha, të paktën deri në këto momente, ky veprimet intensive kanë qenë më shumë për shkak të zotit Berisha sesa nga ana e prokurorisë posaçme, megjithëse
mbetet për të theksuar fakti se zoti Berisha të paktën ftesa e tij për të marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme ndodhi jo më shumë se 2 muaj nga regjistrimi i tij si person nën hetim. Në raste të tjera, nuk po them raste analoge, por në procedime të tjera të prokurorisë posaçme ka pasur raste kur marrja në pyetje e personit nën hetim ka ndodhur shumë vonë. Flas një vit apo 9 muaj apo në përfundim të afatit një vjeçar të vendosjes të regjistrimit të emrit të tij si personin hetim. Gjithsesi, marrja për shpjegime, thirrja për të dhënë deklarime të ish-kryeministrit Berisha është një vlerësim që takon prokurorëve dhe ata kanë vlerësuar që të paktën në këtë fazë hetimit, pasi duhet kujtoj që nisja e këtij hetimi pa çka se po përflitet së fundmi, kjo jo vetëm për shkak përfshirjes zotit Berisha dhëndrit të tij si persona nën hetim, por nisja e këtij hetimi nga ana e prokurorisë posaçme është që para 3 viteve, që në vitin 2020 kur ministri aktual i Brendshëm, Taulant Balla, në atë kohë deputeti i Partisë Socialiste dhe drejtues i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, depozitoi një kallëzim në prokurorinë e posaçme. Ndonse në atë kallëzim, kallëzimi ishte nominal me emrat të Sali Berishës, të Jamar Bërmaltezit apo edhe personazhe të tjerë, prokuroria e posaçme vetëm gjatë muajve të fundit të vitit kaluar vlerësoi se duhet regjistronte emra konkret. Ishte pra një hetim i hapur, ishin kryer verifikime në vijimësi nga ana e prokurorisë posaçme. Sipas prokurorisë posaçme, të paktën ka pasur dhe pretendime se po zvarritej ky hetim, ka qenë i vështirë sipas tyre për shkak edhe të kohës gjatë të kaluar, që në kohën kur konsiderohet të paktën të jetë kryer vepra penale apo marrëdhëniet mes institucioneve, korespondencat, pjesa dokumentare, mbledhse, shqyrtimi i mira faqeve dokumentacion që ka bërë prokuroria e posaçme, u vlerësua të paktën që veprimet konkrete lidhe me këtë dosje, regjistrimi i emrave të bëhen në muajt e fundit të vitit shkuar dhe më pas të ndodhin edhe veprimet e tjera procedurale. Por intensiteti i përballjes zotit Berisha ka qenë pikërisht, e them edhe për shkak të zotit Berisha, kjo për faktin se nëse do të bënim një analogji shumë thjesht, paktën mes dy personazheve politik, zotit Berisha dhe ish-ministrit shëndetësisë zotit Beqa, i cili po ashtu është një person nën hetim nga SPAK me një masë sigurie, zoti Beqa ndonse mori një masë të ngjashme identike në fakt në momentin e parë, paktën ato të detyrimit për paraqitje dhe ndalim të dalit si e shtetit, ndryshe nga zoti Berisha, zgjodhi ta zbatonte atë masë sigurie. Dhe jo vetëm ta zbatonte, por edhe të mos ankimonte në gjykatën e apelit. Duke, po themi, duke kaluar vetëm një shkallë dhe duke ndalur për momentin, edhe pse është një person nën hetim dhe hetimi është në vijim e sipër, të paktën nuk ka pasur një përballje tjetër të kësaj natyre. Ndërkohë që zoti Berisha i ka qëndruar në fakt dhëm për dhëm, po themi, luftës time prokurorin, duke kundërshtuar çdo vendimarrje gjykatës, së fundmi edhe një vendimarrje të prokurorisë që e pengoi ato të shkoi në sallën e parlamentit, ku u vlen theksohet në fakt dhe të nënvizohet që gjykata e posaçme ka caktuar datën 1 shkurt për shqyrtimin e këtij ankimi. Pra vendimi i prokurorisë posaçme për të mos lejuar ish-kryeministrin Berisha të marrë pjesë në seancat e kuvendit. Kjo sepse çështja e zotit Berisha është kthyer dhe politike tashmë, ka akuza për nuanca politike. Po zoti Berisha në vijimësi, zoti Berisha ka qëndruar në këtë përballje, ka qëndruar ose po themi në luftën e tij e ka pasur gjithmonë në dy fronte, në atë politik që barrën kryesore e ka mbajtur vetë edhe si lider i opozitës, por edhe në diskursin e tij publik dhe në deklarimet e tij në përballjet e tij qoftë me gazetarët apo edhe në parlament para se të kishte një mas shtrënguese sigurie, por krahas kësaj betaje po themi politike në vimësi dhe duke e konsideruar si politik procesin ndaj tij dhe si një proces penal të orkestruar nga kreu i qeverisë, nga ana tjetër nuk ka lënë po themi asnjë boshllëk në betejën e tij juridike përmes avokatëve Sokol Mingjezi edhe Genzi Gjokutaj, ka kundërshtuar dhe ka shfrytzuar çdo hapësirë që jep ligji për qoftë për të kërkuar ndryshim masës sigurisë, për të kërkuar përjashtim të gjyqtarëve në vijimësi që kanë shqyrtuar masat e tij të sigurisë, por ashtu edhe për ankimime në shkallë të ndryshme të gjyqësorit. Një përballje në dy fronte. Përballje në dy fronte dhe duke shfrytzuar dhe duke mos lënë asnjë hapësirë, asnjë boshllok ligjor që të paktën ligji një që mund ta bëjë. Një tjetër proces gjyqësor ditën e sotme, sërish një shtyrje
e shpalljes së vendimit për Fredi Beleri. Në datën 29 janar në Mosgaboj Armand, fillimisht, çfarë po kërkon Fredi Beleri? Çfarë ka ankimuar në gjykatën apelit? Fredi Beleri kishte dy përballje ditën e sotme në gjykatën e apelit, në dy orë të ndryshme, por me të njëjtën gjyqtare. Një nga përballjet ishte ajo sa i takon lejes të tij për të kërkesës të tij për një leje të posaçme. E thon thjesht është leja për të betuar si kryebashkiak i Himarës, kjo për faktin se Alfred Beleri vijon tjetë, po themi, fituesi i zgjedhjeve të 14 majit, vitit shkuar, por ende nuk e ka marrë të detyrë, për faktin se ditën e votimeve të 14 majit... Ditë para, më sakt. Jo, ditën kur u zhvillua procesi zgjedhor, që e shpalli fitues, kur rezultoi fitues, ai ndodhej në qelitë e paraburgimit. Po, dy ditë para ndodhi. Pasi dy ditë më herët ishte arrestuar si dyshuar për korrupsion në zgjedhje. Hetim që nisi nga prokuroria Vlorës, tashmë është në duart e prokurisë posaçme SPAK, është një çështje në hetim në themelin e saj, pra ai po përballet në sallën e gjyqit me akuzën e korrupsionit në zgjedhje, si dyshuar për shitblerje votash, për premtim financiare në shkëmbim të votave të sigurta në emër të tij, por nga ana tjetër, një betejë e fortë e tij ligjore ka qenë pikërisht mundësia krijimi i hapësirës për të marrë një leje të posaçme, për të shkuar në Himar, për të betuar para Këshillit Bashkiak dhe për të marrë detyrën e kryebashkiakut. Tre herë me radhë kjo kërkesë, se fillimisht është drejtuar Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve, si institucioni që ka nën jurisdiksion burgun ku ai vuan para burgimin, kjo drejtori ja ka mohuar këtë kërkesë. Dy herët e para ka pasur një problematik përgjigja, pasi kërkesa e tij ka qenë në data konkrete se kur kishte në Himar mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Pra ai ndonte shfrytëzonte mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak për të qenë prezant dhe për të betuar. Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, fakt ky i thënë me forcë në sallën e gjyqit nga avokatët e zotit Beleri, në dy rastet e para i ka kthyer përgjigje me vonesë. Pra pasi ishte konsumuar mbledhja e Këshillit Bashkiak, i ka kthyer përgjigje, por edhe në këtë rast përgjigja ka qenë negative. Ndërkohë që përgjigjen e tretë negative nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Alfred Beleri zgjodhi të ankimonte në gjykatën e posaçme. Pati një ping-pong prej disa muajsh tashmë, pati një ping-pong një herë në lidhje me kompetencën se kush duhet ta shqyrtonte këtë kërkesë. Gjykata e posaçme kaloi në gjykatën e Durrësit, me pretendimin se Alfred Beleri ndodhej në paraburgimin e Durrësit dhe i takonte gjykatës Durrësit shprehim mbi këtë kërkesë. Gjykata e Durrësit e çoi në gjykatën e lartë për interpretim të kompetencës. Ishte gjykata e lartë ajo që e la dosjen përfundimisht dhe i tha gjykatës posaçme që ju jeni gjykata që duhet shprehen në lidhje me këtë kërkesë. E shqyrtoi gjykata e posaçme, dha një përgjigje negative për Fredi Belerin, duke mos e pranuar kërkesën e tij për t'i dhënë leje. Tashmë ditën e sotme kjo vendimarrje e shkallës parë u kundërshtua nga Alfred Beleri dhe pati shpresë se apeli do të jepte një vendim pro tij. Pati një seancë dështuar ditën e sotme, fillimisht për shkak të kërkesave të avokatëve, të cilët kur u futën në sallën e gjyqit, pan vetëm trupën të përbërë nga një gjyqtare e vetme, nga gjyqtarja Daniela Shirka, ndërkohë që sipas avokatëve gjykata në detyrimin dhe në caktimin e kompetencës që kishte bërë gjykata e lartë, përcaktonte që duhet shqyrtohej nga treshe gjyqtarës dhe jo nga një gjyqtar i vetëm, ashtu sikur se ndodhi në fakt në shkallën e parë. Shkalla e parë e gjykatës posaçme kishte një trup tre anëtarëshe që i mohoi Fredi Belerit lejen për të shkuar dhe për të betuar, ndërkohë që në apel ishte një gjyqtar e vetme. Ishte një pretendim nga avokatët që kërkuan një gjyqtare sepse kështu ishte vlerësuar dhe kështu një gjyqtar është faqur patën trupa në apel është me një ndot patjetër ka çështje caktuara që është në varësi të llojit kërkesës, të marrëzhit dënimit kur kemi të bëjmë me kërkesa penale, nëse trupa në apel është tre anëtarëshe apo një anëtarëshe, janë përcaktimet ligjore. Por unë po them që pretendimi i avokatëve ishte i tillë që nuk duhet ishte me një anëtare, duhet ishte me tre, për këtë shkak ata kërkuan përjashtimin e gjyqtares. Si përfundim seanca u shty pa pasur të paktën një vendimmarrje mbi thelbin e kërkesës që ka Fredi Beleri dhe u shty për datën 29 janar. Ndërkohë që më vonë Fredi Beleri pati një tjetër përballje me gjykatën, kësaj herë për zbutjet masës sigurisë, për daljen nga qelia, duhet theksuar që është
Kjo kërkesë e bërë ditën e sotme në orën 13:00 është e 12-ta në radhën e kërkesave të Alfred Belerit për tu liruar nga qelitë e paraburgimit. Që nga momenti e 12-ta, gjithmonë nëse marrim nga 12 maji i vitit shkuar, kur ai u prangos, në vimësi, ndonëse fillimisht nga gjykata e Vlorës, më pas nga gjykata e apelit posaçëm, u la në masën e sigurisë arrest në Burg, nuk ndryshoi kjo masë sigurie as në kalimin në apel apo në gjykatën e lartë. Në vimësi, më pas Alfred Beleri me argumente të ndryshme është përpjekur që të ndryshojë masën e sigurisë, nuk ka ndryshuar kjo masë, ka dështuar pranë vimësi dhe tashmë Beleri është për herë të 12 po provon fatin e tij për të liruar nga qelitë e burgut. Duhet të kthehet edhe një herë asaj çfarë thash më herët, pra i një mirë proceset gjyqësore në kaq kohë pa u bërë një vit që nga momenti i arrestimit të Fredi Belerit, është kjo le të themi përpjekja e një personi i cili përballet me drejtësinë që do të them që bën kaq shumë përpjekje apo ka ndodhur? Është e drejtë, jo, ka ndodhur, është e drejtë e çdo personi e çdo pandehuri apo e çdo personi si drejtohen ata, mënyra se si e kërkojnë. Apo e çdo personi, apo e çdo personi në hetim është e drejtë ligjore të kërkojë ndryshim të masës sigurisë. Kjo vlerësohet në fund nga gjykata dhe duhet plotësohen disa kushte ligjore që të ndryshojnë masën e sigurisë. Pra nëse Alfred Beleri është në masën e sigurisë arrest në Burg, është se një trup gjykues ka vendosur se veprat që ai ka kryer, personaliteti që ai ka, apo gjithçka tjetër, vlerësimi i kushteve të nevojshme ligjore që përcaktojnë gjithmonë në një proporcion të drejtë nevojat ligjore për të qenë izoluar apo jo, një trup gjykues ka vlerësuar se ai duhet të qëndrojë në qelitë e burgut. Dhe që një tjetër gjykat apo i njëjti trup gjykues të vlerësojë se për të njëjtin person, cilin më herët kemi dhënë një masë sigurie arrest në Burg, duhet t'i japim një masë më të butë, duhet të kenë ndryshuar mos paku disa kushte ligjore. Okay. Dhe në vimësi, trupat gjykuese të cilët kanë pasur në duart e tyre një kërkesë qoftë për kundërshtim mase të zotit Beleri, apo edhe për zëvendësim të masës sigurisë, ndryshim pra nga ajo arresti në Burg në një masë më të butë sigurie, në vimësi kanë vlerësuar se nuk ekzistojnë kushtet ligjore për ta zbutur këtë masë sigurie duke e lënë të pandryshuar ato. Fatmir Mediu, sërish ka qenë sot, le të themi procesi ndaj tij ka qenë sot në gjykat, ajo se çfarë lidh Fatmir Mediu me ngjarjen e Gërdecit, janë pikërisht nga ato ngjarje të cilat datojnë shumë vite më përpara, gati 16 vite, një çështje e cila u duk sikur u mbyll, por pa u bërë drejtësi, rihapet sërish dhe Fatmir Mediu tashmë është i pandehur. Tani fillimisht, megjithëse ke shumë minuta që po i sqaron me kaq detaje mandi, por dua për gjithë shikuesit që na ndjekin, në çfarë faze është procesi i gjykimit ndaj Fatmir Mediu në këto momente? Aktualisht Fatmir Mediu ish ministri i mbrojtjes, ka statusin e të pandehurit në gjykatën e posaçme, si person i dyshuar nga ana e prokurisë posaçme SPAK, i vënë në akuzë zyrtarisht për dy vepra penale, ato të shpërdorimit detyrës dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me zinxhirin ushtarak komandues. Kjo gjithmonë sa i takon veprimeve të tij sipas dyshimeve të SPAK gjithmonë, veprimeve të tij në kohën kur ishte ministër i mbrojtjes, lidhë me procesin e ngritjes fabrikës demontimit të municioneve në Gërdec. Shpërtimi cilës në marsin e vitit 2008, shkaktoi 26 viktima dhe shumë plagosur dhe dëme tjera materiale. Ngjarje tragjike që shqiptarët e kanë qarë dhe e dinë mirë. Fillimisht, zoti Mediu ka qen tek pjesa e personave të dyshuar edhe në procesin e parë dosjes Gërdeci, u pushuan hetimet ndaj tij pikërisht për shkak të statusit deputetit që kishte, por edhe të ligjeve të kohës ku duhet merrej më herët një autorizim dhe ishte çështja e imunitetit që gëzonte atëherë personat që kishin statusin e deputetit, u pushua aso kohë, në vijim edhe pse u ndryshuan, pati ndryshime ligjore dhe nuk ekzistonte më kjo korac që mbronte deputetët imunitetin ligjor tyre ndaj hetimit penal. Prokuroria nuk vlerësoi dhe nuk pati lëvizje, një arsye kjo e përmendur me shumë forcë nga avokatët në nisje të këtij procesi.
edhe pse u parashkruan, ose të pak nga avokatët, pretendohet se u parashkrua çdo afat ligjor gjatë periudhës së cilës Fatmir Mediu, si ish ministri i mbrojtjes së ndjes, mund të merrej në përgjegjësi penale, gjithsesi prokuroria posaçme SPAK vendosi të rihapte hetimit, të bënte një interpretim të caktuar ligjor që u pranua nga gjykata dhe në përfundim nga gjykata e apelit posaçëm dhe në përfundim ai përfundoi si i pandehur në sallën e gjyqit. Aktualisht procesi është në fazën e marrjes provave të prokurorisë, kanë mbaruar dëshmitarët, pyetja e dëshmitarëve të prokurorisë, dhe aktualisht dhe ditën e sotme janë pyetur disa dëshmitarë, por dëshmitarë cilët pyeten si të bashkëpandehur në një proces lidhur, pasi janë duke u pyetur në dy seancat e fundit, seancën e parafundit dhe seancën e sotme, janë pyetur persona të cilët kanë qenë të pandehur në procesin e parë të ndosjes Gërdeci. Çka do thotë që janë dënuar apo kanë fituar pafajsi, respektivisht sipas vendimit gjyqësor të gjykatës Tiranës që shqyrtoi ndosjen Gërdeci, ku ishin qoftë përfaqësuesit e kompanisë Albademil, kompania e cila bëri demontimin e municioneve në Gërdec, po ashtu edhe ushtarak apo ish zyrtar të Ministrisë Mbrojtjes. I vetmi ndryshim që kanë këta dëshmitarë që pyeten në statusin e të bashkëpandehurve me dëshmitarët e tjerë të prokurorisë, është fakti se dëshmitarët e tjerë e kishin detyrim ligjor të deklaronin dhe të jepnin shpjegime para gjykatës, të përgjigjeshin pyetjeve të prokurorëve, të avokatëve të zotit Mediu dhe të gjykatës. Ndërkohë që këta persona që po pyeten, që u pyetën ditën e sotme, por edhe seancën e shkuar, kanë një të drejtë ligjore të mos shprehen. Çka do garanci që ju e pligji, pra duhet të japin pëlqimin e tyre për të dhënë dëshmi. Dhe her pas here ndodh prej tyre ka nga ata të cilët pranojnë të vinë sallën e gjyqit dhe të japin dëshmi, ashtu sikur se ka të tjerë të cilët nuk duan të japin dëshmi dhe lejohen nga gjykata të largohen, pra pasi është një garanci ligjore. Ditën e sotme, domnosht e thash këtë moment për të thënë që zoti Mediu sot pasi doli nga gjykata, në fakt shprehu në një deklaratë që dha para mikrofonëve të medias, shprehu dhe një lloj dëshire duke thënë që shpresoj që të gjithë të vinë, dëshmojnë dhe të flasin. Dhe për të kujtuar këtu në seancën e shkuar, pa të ishte Ylli Pinari, drejtori i MEIKOS, një ndërmarrje shtetërore pranë Ministrisë Mbrojtjes që merrej me import-eksportin e armëve apo dhe të municioneve, i cili fillimisht një nga personat që ka qenë i pandehur dhe i dënuar në procesin e parë dosjes Gërdeci, i cili fillimisht nuk deshi shfrytëzonte hapësirën e tij ligjore për të mos dhënë deklarime dhe për të mos dhënë dëshmi para gjykatës, më pas ishte këmbgulja e ish-ministrit të Mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili duhet theksuar që në momentin që si dëshmitar filluan të vinin persona të cilët ishin ish zyrtarë të Ministrisë Mbrojtjes apo ish ushtarak, me cilët ai kishte pasur të paktën marrëdhënie funksionale për shkak të pozicionit të tij si ish ministri i Mbrojtjes, zoti Mediu ka zgjedhur të jetë edhe vetë prezant në sallën e gjyqit për t'u drejtuar atyre pyetje. Dhe për zotin Pinari, ndonëse fillimisht ai shprehu mos pëlqim për të dhënë deklarime, ishte një këmbgulje e zotit Mediu, i cili i kërkoi që duke referuar faktin se dëshmia e tij do të ishte e rëndësishme për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes dhe për zbardhjen edhe nëse ka apo jo, ka pasur apo jo abuzim apo shkelje të ligjit nga ana e zotit Mediu, e ftoi atë që të fliste dhe të jepte dëshminë e tij dhe më pas zoti Pinari pranoi dhe dha dëshminë e tij. Dhe më pas por në vimësi dua të theksoj edhe faktin që zoti Mediu në vimësi, jo vetëm fakti që përmes avokatëve të tij ka pretenduar me forcë në fillim të këtij procesi se nuk duhet të kishte filluar kjo gjykim pasi vepra penale ishte parashkruar. Në vimësi zoti Mediu ka mohuar akuzat e shpërdorimit të detyrës, që shpërdorimi i detyrës, qoftë shpërdorimi i detyrës në lidhje me zinxhirin ushtarak komandues, duke pretenduar se në vimësi ka zbatuar ligjin, se nuk ka kryer asnjë shkelje ligjore dhe se për çdo vendimarrje që është bërë nga Ministria e Mbrojtjes, qoftë për demontimin e municioneve apo edhe ngritjen e fabrikës dhe montimi, ishte bërë në kuadër të marrëveshjeve ndërkombëtare, ishte bërë në kuadër të demontimit, nevoja e hetshme e demontimit të municioneve në kuadër të investimit të Shqipërisë për hyrjen e saj në NATO, dhe se në çdo proces ishte zbatuar vetëm ligji. Është qartë. Dhe pastaj fillon një fazë tjetër që është marrja në pyetje e dëshmitarëve të zotit Mediu, kur fillon
kjo fazë në përfundim dhe si e shikon le të themi pozicionin e Fatmir Mediut përballë provave që ka paraqitur prokuroria për të. Në përfundim të pyetjes së dëshmitarët, provave me dëshmitar të prokurorisë, më pas prokuroria paraqet edhe provat e saj shkresore, të cilat i nështron një debat në sallën e gjyqit. Procesi ndaj zotit Mediu është një proces proces që po zhvillohet me procedurën e zakonshme, pra gjitha provat ballafaqohen në sallën e gjyqit, debatohen në sallën e gjyqit. Në përfundim do të jetë mbasi të mbarojë ky proces i ballafaqimit dhe i debatimit të provave shkresore të prokurorisë, më pas topi kalon fushën e mbrojtjes, është mbrojtja dhe zoti Mediu ai që paraqet provat e tij para gjykatës, ku po ashtu ka prova me dëshmitar, cilët do paraqiten në sallën e gjyqit për të dhënë gjitha shpjegimet e tyre. Dhe janë shumë dëshmitarë mos gaboj. E kam të pamundur për shkak të vendimit, dhe nuk dua të gaboj që të them një shifër për të mos rënë gabim, por dua të nënvizoj faktin që një keqardhje e zotit Mediu në këtë proces apo në nisjen e tij ka qenë pikrisht mos pranimi i gjykatës për pyetjen e disa zyrtarëve të lartë të NATO-s, ish ministra të mbrojtjes të rajonit, apo edhe ish ministra të mbrojtjes të vendeve të bashkimit Europian, të cilët, si pas zotit Mediu, ishin gatshëm dhe të vinin dhe të dëshmonin, dhe po si pas avokatëve të zotit Mediu, dëshmia të cilëve do të ishte e rëndësishme në këtë proces, u vlerësua nga ana e gjykatës të mos pranohen, por gjithsesi, zoti Mediu ka një listë tjetër dëshmitarësh të cilët do të pyes dhe beson se do të jenë gjithmonë favorin e tij dhe për të provuar qëndrimin e tij para akuzave. Arman, falenderoj shumë për gjitha detajet, gjitha informacionet që na solle për këto procese gjyqësore, këto tre procese gjyqësore.